أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Falëndërimi të konë Allahu subhanahu wa ta'ala, mëshira Allah të qomi pejgamberin ton Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me shokët e tij dhe mbi të gjithë muslimanët. Vazhdojmë me lejen e Allah subhanahu wa ta'ala me shpjegimin e librit El Adab Shar'iyya të autorit Muhammed ibn Muflih al-Maqdisi al-Hanbali. Allah subhanahu wa ta'ala pas më shërua dhe në kapitullin në vazhdim, autori ka folë për një çështje që është shumë e rëndësishme për gjithë secilin prej besimtarëve dhe hadithet të cilat i ka sjellë nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregojnë seriozitetin e çështjes. Autori ka titulluar kapitullin "Më kërkuar mbrojtje prej Allahut subhanahu wa taala". Kapitulli kërkimi i mbrojtjes te Allahu subhanahu wa taala, mos më ardh në një pozitë që armisht me u gëzue me atë që na ka ndodhur neve. Ose me bë dua me lutë Allah subhanahu wa ta'ala që në mbroj nga një gjendje e tillë në të cilën armiqtë e muslimanëve gëzohen për fatkeqësinë që ju ka rënë muslimanëve. Dhe për këtë autori Allah subhanahu wa ta'ala pas më shruaj ka sjell hadithet më vonë, por para se më shkue te përmendja e haditheve, autori ka përmend një çështje tjetër që është për fat keq prezent te një pjesë e madhe të atyre të cilët janë muslimanë ose të paktën mendojnë se janë muslimanë. Ata të cilët janë armiqtë të Allahut e të sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe të muslimanëve, është krejt e natyrshme, logjikshme me u gëzue për fatkeqësinë që ju ndodh armiqve të tyre. Por e keqja është kur dikush prej muslimanëve gëzohet për fatkeqësinë që ju ndodh muslimanëve të tjerë. Kjo belaja, kjo fatkeqësia. Kur dikush prej muslimanëve ose të paktën mendon se është musliman dhe këtë e përsërisin me qëllim, për shkak se në të shumtën e rasteve kur gëzohet për fatkeqësinë që ju ka rënë muslimanëve, ky nuk është musliman. Ka dalë pi fesë, ka dalë pi dinit e Allahut subhanahu wa taala, është kafir. Ka raste në të cilat nuk e mrin nivelin e kufrit, por edhe nëse nuk e mrin nivelin e kufrit, përsëri është bela, është fatkeqësi. Me mu gëzue kur muslimanëve ndodh një bela, ose mu gëzue kur një muslimani personal ndodh një bela. Dhe në këtë rast shpesh e ka përjashtime që nuk e mrin nivelin e kufrit për shkak të një inati që e ka me vllahun e vet musliman, ose për shkak të ndonjë xhelozie, ose për shkak të ndonjë arsye, megjithatë nuk e nxjerr për feje për shkak se është çështje personale, nuk është për shkak të islamit të tij, se sikur të jetë për shkak të islamit të tij që e nxjerr më për feje, po edhe sikur nëse mbetet mrena islamit, është gjithashtu fatkeqësi, është bela me pas dikush prej vllazime në zemrën e vet gëzim kur një muslimani tjetër ndodhi musibet, ndodhi fatkeqësi.
i ndodh një sprovë, i ndodh një vështërsi, e kive zgërdhinje. Wala hawla wala quwwata illa billah. Kështu autori në fillim, para se me dalte nxjerrja argumenteve për shpjegimin e haditheve në të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kërkonte mbrojtje dhe i mësonte edhe sahabët e vet me kërku mbrojtje prej Allahu subhanahu wa taala, mos më ardh me një pozitë që armisht më gëzua për çat bela që na ka rënë neve. Autori ka përmend një hadith të cilën e ka transmetuar Imam Tirmidhiu dhe e ka cilësuar si hadith të saktë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: la tudhhir ash-shamatata li akhik. Mos u gëzo me një fatkeqësi, me një bela, me një keqje që ka ndodhur vllavit tanë. Fa yarhamuhu Allahu azza wa jall, nëse ndodh që ata ka më mëshiru Allahu subhanahu wa taala, o jepi të likë kurse ty ka më të sprovu. Disa dietarë kanë gjithë disa iletën në saksinë e këtij hadithi dhe kanë bërë të dobët, disa të tjerës e shohin si hadith hasan, por kuptimi i këtij hadithi është i saktë në Islam, i ndërlidhur me disa hadithet të tjera të cilat tregojnë se kushdo që i gjurmon të metat e muslimanëve, Allahu subhanahu wa taala ka më sprovu këto në edhe nëse është në shtëpinë e vet, edhe nëse është i mbyllur, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në dhomën e vet mrena 4 muajve, Allahu subhanahu wa taala ka me korit. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka me poshtru. Pse ka me poshtru? Për shkak se ke pas marak veç me këshyr kush i muslimanëve shka bonin e gabim. Me përcjell të metat e muslimanëve hëgjëm, me folë, hëgjëm me shkruhe. Edhe pse të shkruarit tash është e njëjtë me të folërit. Në aspektin e dunjos, njëri prej atyre qafirave që vetë e kanë programuar me pas mundësinë e komunikimit me botën, thot, përpara budallën e ka njohur veç me Allah vetë. Tash si ka dalë interneti, këtë dunjoja kanë qosje në shkrimet të budallës. Edhe e ku shkruan, hiç nuk e ka frikë Allah, veç që gjëm me shkruat diçka kundra muslimanëve. Të në kohën nëse i përcjellni një pjesë që lusim Allah subhanahu wa taala t'i shëron për shkak se kjo është smundje që i ka zemrat e besimtarëve. Të në kohën të lyp, ku gjon diçka me shkruat diçka, me akuzuar dikon, me nxjerr keq diçka kundra dikujt për muslimanëve. Thot Allah subhanahu wa taala në Kur'an: la yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Nuk e shqipton njeriu një fjalë vetë se e shkruajnë melekët që ashtu që e ke shqiptu. Mos mendon dikush që shkruan edhe ato që e kanë shkruar, e ka shkruar, nuk e shkruajnë me melekët. Ne kemi me dhënë përgjegjësi edhe për atë që folme, edhe për atë që shkruajmë, edhe për atë që punojmë, edhe për ato që mendojmë, edhe për ato që kena në zemrat e tona, kemi me dhënë përgjegjësi për Allah. Inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anha mas'ula. Veshte, syte, zemrat, për gjitha këto kemi me dhënë llogari, përgjegjësi para Allah subhanahu wa taala. Mos u gëzo për fatkeqësinë e një muslimani, mos bëhi gjëm më njëre, me shfaqe aqe, nëse në një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se tattabi'una millata man kana qablakum, keni me i pasuar ata të cilët kanë qenë para juve, shibren bi shibren, plon për plon. Çish kanë bërë ata, keni me bërë dhe ju. Allah na ruaj prej kësaj gjendje.
Se dikush ka me bo, po e lusim Allah që na mësim për i tynve. Që kanë bo ata? Thotë Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an, وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَكْفُرُونَ. Ata pse kanë bo im kufër për veti, kanë dëshirë dhe ju të na me bo kufër. فَتَكُونُونَ سَوَاءً, ale kur të bini në kufër, me në herë shkruan që u bën barabar. Sigur, tash nëse dikush për muslimanëve ka bo një gabim, me zesë shpritë një vëlla tjetër me ramë një gabim, me thonë shëre se edhe ti tash e ki gabimin, tash i në bo barabar. Kjo bela, kjo është fatkeqësi. Mos u gëzoni me një bela, një fatkeqësi, një vështërsi, një sprov që ka ndodhur vllaznive, ose i ka ndodhur dikuna për muslimanëve, për shkak se ndodh që ai për shkak se ai sprove ka me u pastru, edhe ka me mëshiru Allah subhanahu wa ta'ala, por ty të na Allah subhanahu wa ta'ala kur të sprovon me gjatë që po fol, ka ki me shku. Mos provu me diçka që si ke dhënë zër, mu përball me te është pak ma letë. Po mos provu me diçka që shumë ke mo zhurmë, të na kur të vjen ty e momenti, ti ma e fliq krejt. Allah subhanahu wa ta'ala në rujt pastaj për kësaj gjendje. Nëse dikush prej, edhe pse, ka pajtim të pilot, të djetarët e sunetit, të djetarët e sunetit se nëse dikush prej djetarëve, ose nëse dikush prej hoxhallarëve, hesh për një çështje, kjo nuk argumenton kur gjë heq. As nuk do me thonë që ka një gjëna, as nuk do me thonë që ka ndruar imanën, as nuk do me thonë që ka ndruar rrugën, as kur që heq. Veçantin nëse përpara ky ka fol edhe ka shkruar për atë që tash ka hesh. Edhe pse në zbesoj që heshta qëndron nëse hadithin të cilin e dini, një grua në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është provuar që i ka vdek djali. Dhe të hes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ajo tukojt për djalin që i ka vdek. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë mos bën sabër, mos bërtit që shto, bën sabër se Allah subhanahu wa ta'ala të shpërblen. Kjo nuk ka njoftë që konë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ja ka kthyer atë mërzin e vetë, hajt hesti se ty s'ka ra që aja që më ka ra mu. A në nërë qëtë për logaritmi, o vlasni, i jëmë tutë, për logaritmi, s'folja, a u këma që t'ja. O tuta më të kalzonë që zgjede të janë shirk, o tuta më të kalzonë që vëtu që janë më shrikin, o tuta për këta vërda. Shka për dhe më thonë të ashti? A u këma që a u mo shteti islam tash pëse ka ndodhë, edhe pëse s'ka ndodhë, tash a u mo hajrë në këtë punë. Nëse gjendja e ummetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, gjendja e ulemave të ummetit, gjendja e hoxhallarëve të ummetit, vjen në një pozitë që zguxon me fol për diçka, po ne do të më shku të shtëpia me kaq për këtë punë. Pse zguxon me fol ai? Se s'ka me kënd. Kur e kanë pyet Osman ibn Affanin, Allah subhanahu wa taala pas mëshiru, dhe këtu si kroshëm e te, pse në kohën tonë ka ndodhë fitne, në kohën e Omerit ndodhën fitne, kohën e Abu Bekrit ndodhën fitne, se erdhe ti me nërë qumë kry, a u qumë kavarisht, a u qumë aja, u qumë kja, trazira. Dhe përgjigja Osman ibn Affanit dhe të shka qenë, ka thonë Omerit e Abu Bekrit i këmë një mu une, a ju s'pëm një mu. Për që të më problemi, se të më puna me dole Osman ibn Affan edhe me drejtue ata khabarisht me dini personalisht, nuk bëhet kjo punë kështu. Nëse ndodh, se prej belave që ndodh muslimanëve, njerëzve të cilët kanë dituri, njerëzve të cilët janë dietarët, hoxhallarët, thirrsat e tjerë, prej belave që është mos me pas mundësi e pasere me fol. Dhe kjo është e saktë. Dhe kjo ka ndodhur më
Tash nëse kjo, më thonë, për shumë, kush do? Se në kemë të folë për një person të saktum, por si fenomen, se s'po që është me folë t'ju, no, tash, atë që unë s'po sa këtu me folë, po. Tash, ato kemë në shkumë, se që është me folë këndra Shafina, por që është me folë këndra këti. Tash, se shëtë situatën cilë ke ndo, t'ka a i mësuna për kurset dhe legalizimit me folë gjështu, se t'ka mësu t'i kurse. Atë me hi me gjërmua, ta në delë se ti e i sprovu në shumë keq, është sprovë e ronë e vështirë, me u gëzue, me një problem, me një fatjetësi, me një penges, me një vështërsi që i ndodhë se mundet me ndodhë muslimanëve ose dikuj për muslimanëve. Në të gjitha rrethonat është keq. Në rrethonat më të këqija del me fe e krejt, më gëzue që muslimanëve që shkapjubojnë, kjo tani është fatjetësi që nëzërë me fe e krejt, po më gëzue tani njëri për tjetëri, nënë për ty, ai për mu, ti për ato, për shkak një vështërsie që ka pas dikush, tani edhe nëse se ka nivelin e nalt, e ka nivelin e gjunohut, dhe kur mësohet pastaj njeriu, Allah subhanahu wa taala na rujt, nuk i shef më problemet e armiqve, po kthehet mirët pastaj vetëm me problemet e miqve normal, problemet e muslimanëve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith të cilin e transmeton Imam Buhariu në Sahih, edhe tregtohet te anena autori i përmend argumentet me të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mëson të sahabët, kërkoni mbrojtje prej Allahut, mos më marr situata juve që armiqt e juve më gëzu për çfarë që ndodhi. Se që realisht nuk u këndosh më konë hiç në kone pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ju vetë më gëzuesës, që s'ka bo vakia. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ta'awudhu billahi min jahdi al-bala, kërkoni mbrojtje prej Allahu subhanahu wa taala, mos ju kapin sprovat e rana. Lutni mbrojtje te Allahu, sprovat gjithsesi se kanë më nara. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالنَّقْصِ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Gjithsesi se cili prej besimtarëve ka mos provu, kjo është e pa të kalueshme, s'është e mundshme. Por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mëson te sahabët, lutni Allahun mos më sprovue rënd shumë vështirë. Se kur të mërrin një nivel i sprovës, pastaj nëse s'është përgatitja shumë e madhe, sprovat qëtë për fije krejt. Lutni Allah subhanahu wa taala, mos ju godet me sprov e cila është shëmaron. Mastaj më njëherë kujtoja hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk keni iman tamam që duhet nëse edhe për vllahën e juve nuk e dëshironi çato që dëshironi për veti. A dëshiron ti për veti mos provuar më sprovtron? Jo po. Lutë Allahun edhe vllaznitë e tjerë mos provuan çashtu, që s'ki qef ti mos provuar. Dhe nëse ti kush provuar tash më quë më bëj gjë me më gëzu për këtë punë. O dërki shika dhe lutë, thoshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te sahabëve, lutni Allah subhanahu wa taala mos t'ju kap njerimi. Vëllai, sprova halama e vështirë, njerim. Dhe njerimi mund të qenë në forma të ndryshme. Mund të qenë për shkak të varfërisë, mund të qenë për shkak të shtypjes, mund të për plot arsye ka mundësi njeriu me kap njerimi, më kap i mirë. Lutni Allah subhanahu wa taala mos na ndodh kjo. Ama inshallah se ndodh kërkon as për vllazërinë tonë. Nuk është puna veç mua inshallah se ndodh. E tjerëve çka do të bëhet me ta ja? Inshallah se ndodh mua, se ndodh kërkon për muslimanëve. Wa su'il qada. Edhe thoshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lutni Allah subhanahu wa taala mos më u godit qadaja e vështirë. Saktimi i rëmë një kapër, lutni Allahun inshallah s'na ndodh kjo punë.
Inshallah Allah nuk na strovon me sprovatrona, inshallah s'na ka mirimi, inshallah nuk na ndodhin kaderet që janë shumë të vështira. Wa shamatat al-a'da, dhe lutna Allah subhanahu wa taala që mos të gëzohen armisht me gjendje në të cilën jena na. Von inshallah Allah subhanahu wa taala nuk na bën me ram me një gjendje, në gjendjen cilën knoqen ata të cilët janë armisht librit e Allahut dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për shkak të gjendjes në të cilën pas kanë rronë musliman. Po kjo është e vështirë. Në hadithin e saktë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do ndëgjoni, kemi përmend më përpara kuptimi i sahabëve, kuptimi i fesë i sahabëve është shumë i rëndësishëm për neve. Me ditë sahabët që kanë kuptuar argumentet, duke qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjallë. Dhe kemi përmend disa raste që sahabët edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonë, "O dërguar me Allah, pse kështu? Se na ndryshe e dina, pse çka bën kështu?" Nëse Allah subhanahu wa taala ka thënë Kur'an fe na amenu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, nëse besoni që kanë besuar sahabët në rrugën e drejtë. Duke shpjeguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ngjarjet të cilat kanë menduar para se më bë kiameti, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithi është i saktë, ka marrë koha që Allah subhanahu wa taala në vitin e parë ka menduar gjysmën e shiut. Në vitin e dytë ka menduar 2/3 të shiut zbjen asnjë pikë hiç vit 1/3. Dhe në vitin e tretë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam s'ka me zbrit në tokë asnjë pikë shiu, s'ka ujë. Çka kanë mos sahabët? O dërguar i Allahut, e çka bën musliman në atë kohë? Kuptoni se interesimi tonë. Interesimi i sahabëve për muslimanët, jo që janë të jetuar me ta këta. Po për do musliman që kanë ardhur akia mas 2000 vjete. Ka mirë një bela, o dërguar i Allahut, e çka bën ta? Shishërnojnë ta Allah. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj ka shpjeguar se këta kur bojnë subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar nëpërmjet kësajna, Allahu subhanahu wa taala ja hiq urin edhe etjen. Po qëllimi tash nuk është shpjegimi i ngjarjeve që kanë menduar para se në kiametin, por qëllimi është kur kanë ndodhur muslimanëve një fatkeqësi ose halo për ndodhur hiç, kam ju ndodhur fatkeqësi sahabët me lëroj dërguar i Allahut. Çka bën musliman që çka ushqen? Mos më rasni pikë shiu që shkon çka pin. A kjo derti i sahabëve, derti muslimanëve është ky. Nëse kena ramën islam, qysh më na nxjerr ti qysh Allah. Ja qysh më na me shtyje halal më poshtë me ra. Lutë në thështë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i thështë sahabëve, lutë në Allah subhanahu wa taala. Ta'awwadu billah, kërkoni prej Allahut. Dhe forma e këtyre haditheve është shumë e rrallë. Kretë në pak hadithe të cilat mund më numëru me gishta, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thoshte sahabëve, kërkoni prej Allahut mbrojtje, shumë rrallë. Prej mira haditheve të ardhurat të sakta për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, vetëm disa hadithe të cilat numërohen me gishtat e dorës, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka përdorur që të fjalën, që të shprehjen, kërkoni mbrojtje prej Allahut, mos ju ndodhë që kjo. Kërkoni mbrojtje prej Allahut subhanahu wa taala, mos më ardh gjendja juve as kërkuna inshallah për muslimanëve që armisht e muslimanëve më gëzu me atë gjendjen e cilën jena na. Ta na Zotin na rrit më gëzu na për gjendjen e muslimanëve ose gjendjen dikura për muslimanëve nëse kanë në situatën e tillë. Dhe hadithet në vazhdim të cilat i ka përmendur autorit të gjitha hadithet të sakta, vetëm përqendroheni për çfarë çështje madhore pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë sahabëve, kërkoni mbrojtje prej Allahut. Hadithin të cilin e transmeton Imam Buhariu sa i nati nga Abu Huraira radhiyallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë kur ti dëgjoni të podrat e gomorit, kërkoni mbrojtje prej Allahut pi shejtanit. Çka është niveli i madh
sikur me kërku për mbrojtje për Allahut pi drejtë, çashtu do të me kërku mbrojtje për Allahut mos më gëzue, tash Zoti na rrit dikush për muslimanëve për sprovën që kanë dhënë muslimanëve. Ta ka shumë vështirë me i krahasu, me shpjegu argumentet nëse i ndodh çështja një muslimani, kurse prezenca pse është çaq e rëndësishme që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka udhëzuar që me kërku mbrojtje për Allahut për shkak se shejtanët janë të usill aty parë, për shkak se aty ku sillen shejtanët, aty ka fesad, aty ka sherr. Se shejtani nuk sillen nuk kanë atë që përdoret në shprehjen me kënu me vlut, se s'kanë orë atë me posë vap aty. Ata kanë orë me bo fesad. Në hadithin tjetër, në cilën thoshte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kërkoni mbrojtje prej Allahut, sikur që ishte hadithi i parë, që mos më ardh puna, më gëzue armisht për gjendjen ose fatkeqësinë që na ka ndodhur. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë, kur vjen shejtani të ndonjëri për juve, edhe i thotë, kush e ka kriju këta? Allah. Kush e ka kriju këta? Allah. Kush e ka bërë këta? Allah. Kush e ka bërë këta? Allah. Çfarë të thotë? Kush e ka kriju Allah? A di çfarë belaje e madhe është kjo? Kur të vjen thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam situata në këtë hadith, në këtë gjendje, falyasta'idh billah. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kërkoni mbrojtje prej Allahut. Që so e vështirë situata. Se të ka prue shejtani me një polemik shumë të vështirë. Kush e ka kriju Allahu? A kuptoni tash, kërkoni mbrojtje për Allahut për këto, edhe kërkoni mbrojtje për Allahut, mos me ardh gjendja e juan, gjendja muslimanëve si ummet ose gjendja e mi, muslimanëve vetë si individ, mos me ardh me një gjendje, me një vështirësi, me një sprovë, me të cilën kanë me kesh edhe kanë më gëzuar ata të cilët nuk e dojnë Allahun subhanahu wa taala, as nuk e dojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu një hadith tjetër të saktë, të cilën ka transmetuar Imam Buhariu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mësonte sahabët në tahiyat. Tahiyatin e fundit. Nëse u kon me 2 tahiyate, nëse u kon me 1 tahiyat namazi sigurisht i sabat, që tahiyat pasi që të i lexoni tahiyatin dhe salavatin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thoshte sahabëve, kërkoni mbrojtje prej Allahut subhanahu wa taala për 4 gjona. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. O Allah, kërkoj mbrojtje prej teje për dënimin e xhenemit, që edhe o Allah, kërkoj mbrojtje prej teje mos të vinë situata me kesh armisht me punën që më ka rënë mua. Për çfarë gjona ka përdor të njëjtën shprehje pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wa min adhabil qabr, lutna Allah mos ju dënoj në varr. Wa min fitnatil mahya'i wal mamat, mos na sprovon Allahu me jetën në vdekje. Wa min sharri fitnatil masihid dajjal, edhe lutna Allah subhanahu wa taala na mbrojë sprovës dajjalit, se sprova dajjalit është sprovë e madhe, shumë e vështirë. Në disa transmetimet të sakta nuk i ka ndodhur ummetit sprovë më aron se sa kur vjen dajjali, s'ka pas. Ummeti ka kaluar lloj-lloj vështirësina. Ama deri kur vjen dajjali, deri atëherë ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas sprovë më aron se sa kjo. Edhe për këto thoshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, lutna Allahun në t'ju mbrojë pitina, edhe në hadithin fillim atë që lutna Allahun në t'ju mbrojë mos ardh puna, gjendja e jurën që me kesh ata të cilët nuk ja dojnë të mirën muslimanëve, me kesh me fatkeqësinë e cila i ka ndodhur muslimanëve. Në një hadith tjetër të saktë, të cilën e ka transmetuar Imam Ahmedi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një herë duke ecë me shokët e vet ka kaluar pranë disa varreve. Dhe i ka pyet sahabët, kush janë këta njerëz që kanë vdekur, ka i njihni? Ata kanë thënë, po. Çish kanë vdekur? Çish është gjendja e tyre? Sahabët kanë thënë, kanë vdekur duke qenë mushrikin.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, sikur mos kishim me vdek ju, sahabët, edhe që e dini që kini me uvarose me hinë dhe, e kisha lutë Allah subhanahu wa ta'ala me mundësua dhe juve me pasë që janë tu dënua qëta, ama po më dhimni se tëna është pej rahmetit që ka pasë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ndaj kafshëve ka urdhnu që kur dikush prej neve, kur dikush prej muslimanve do me thirr kafshën e vet dele na shkëtë të ajo, pejgamberi sallallahu ka urdhnu me dhon ujë para se me thirr, edhe me mshef thikën ose mjetin me cilin ki me thirr për shkak mos se friksohet, mos me friksu kafshën. E qysh me friksu sahabët me lutë Allah me pasë që ndodhë mushrikëve dënimin varë, wallahi veç po më dhimni se ju kini me vdekje më varus, e tana e tutni për gjendjen në të cilin jëmë se e kisha lutë Allah subhanahu wa ta'ala me amërsua me pasë qysh dënohen mushrikinët në varë para se me ardita kiametit. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju tha sahabëve, kërkoni mbrojtje prej Allah subhanahu wa ta'ala që Allah t'ju mbron prej zjarmit të xhenemit. Edhe sahabët e gjithë thanë, o Allah mbrona prej zjarmit të xhenemit. Kërkoni mbrojtje prej Allah subhanahu wa ta'ala t'ju mbroj prej fitneve, ato që doken që janë të hapla, edhe ato që s'doken që në pjesë e madhe së në vrejnë bërë që kanë rënë fitne heq, lutën e Allah mos ju ndodh. Edhe sahabët e lutën e Allah subhanahu wa ta'ala mos më ndodh. Lutën, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allah më mbrojt prej dëgjallit, edhe sahabët e lutën Allah subhanahu wa ta'ala më mbrojt prej dëgjallit, ashtu sikur që i urnoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe në të gjitha kërkesat që u thoshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kërkoni mbrojtje prej Allahut, janë për çështje madhore, edhe krahasimi me këto çështje madhore me një krahasim tjetër, lutën e Allah subhanahu wa ta'ala që mos më ardh gjendja e kërkuina për neve, as gjendja e ummetit në atë gjendje me të cilën kanë me ugëzue ata të cilët nuk janë musliman. Kurse në librin e Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an, tregon Allah subhanahu wa ta'ala për Musën alayhi salam, i cili ka thonë, kurse tash këtë shpjegim, këto janë fjalët e Allah subhanahu wa ta'ala në Kur'an, Musa alayhi salam thoshte, fala tushmit bi al-a'da, o Allah mos bë që Firauni me kesh me mua, wala taj'alni ma al-qawmi adh-dhalimin, edhe mos e bën mua të jem me qasi grupi me qata njerëz që janë zullumqar. Dhe e fundit është transmetuese në sprovën në të cilën ka qenë Ejubi alayhi salatu wassalam, kur kanë pyet çka ke pas vështirësi mas aroni për shkak të sprovës që e ke pas, për shkak se në disa transmetime kanë ardhur që Ejubi alayhi salatu wassalam ka qenë i sprovuar 21 vjet pa lëviz, që mishi i ka pe i kocit, copa, kret fëmijët që i kanë pas i kanë vdek, kret familjen, pasunien, qka ka posedu i ka hum, por eq, ka met me një grue, e kanë vetë qka vështërsia ma eron, ka thonë, ma erona vështërsia është kur u zgërdhishën ata. Aleikum salam. Kur u zgërdhishën ata, qafirat se ka nërë disa transmitimet të tjera, pas provës të modhe që i ka ndodhë Ejubit, mushrik, ata qafirat e munafik për skitina, ka thonë, ku me ditë farë gjynoj ka bo këtë që shka pipon Allah. Vështërsia më eron që e kom një kur kom qenë sprovë, është kërë një zgërdi mushrikt. Ta më puna edhe më quti kush me musliman me baskesh, me Ejubin me thonë, Ejuba, shmuf shumë të ja, a dishet zmita, po bëtë dishet e asë. A të hupi edhe pasunia, a të hupi, a knoqët të dash, a rrita, fitove di shka. Por të lutë me Allah subhanahu ta'ala,
që në zemrat e tona mos me bo gëzim kundraj situatës dikuj për muslimanëve, edhe nëse është keq, jepni kontribut mu përmirësu, se ndodhë që është keq, ndodhë është e mundshme. Edhe një bashkësi e muslimanëve me një vend mundet më konë keq, edhe një djetarë muslimanëve me një vend mundet më konë keq, edhe një tjetër mundet më konë keq, se kjo këtë normal, ama jepni kontribut mu regullu që kja punë. In uridu illa l-islaha mastata'at. Pejgamberët thëshin, na dëshirojmë veç me mujt me përmirësu, me ndrejsh, qësë se të mundmi, o ma të ufiki, kurse khajri, bereqeti, valla nuk vjen të shtyje, po bereqeti vjen nëse vetëm jenat të sinqert me Allah subhanahu wa ta'ala, dhe dëshirojmë në zemrat e tola dhe shakemi në zemrat e tola, e din Allah subhanahu wa ta'ala, wa qulu qawli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum, فاستغفروه لكل ذنب إنه هو الغفور الرحيم